të dashur miq, kjo ishte edhe portokallia e parë e sezonit të 10. Mbrëmjet e humorit sapo kanë filluar në Top Channel dhe do të na shoqërojnë përgjatë gjithë vitit, deri në fund të vitit. Natyrisht që nuk premtojmë shumë. Nëse garantojmë që do të diel në çdo vend ku ka dhe flitet shqip të qeshurën dhe humorin shqiptar. Udhë të marë! Portokalli!